Tregu i përbashkët, lëvizja e lirë dhe ndima në shuarjen e zjarëve kanë qenë mesazhet të dhëna në samitin Open Balkan prej presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Ky summit na çon më tej në bashkëpunimin, shkëmbimet e ndërsjellta dhe heqjen e barrierave dhe afrimin e popujve tan. Presim helikopter plotësues që kemi bler të specializuar për shuarjen e zjarreve, sepse do të kemi verë të nxehtë dhe do të jemi të përgatitur të ndihmojmë Shqipërinë e Maqedonia dhe presim nga ata në disa gjëra të tjera dhe sfera të tjera. Më i ashpër në qendrime ka qenë kryeministri i Shqipërisë, i cili ka kërkuar të lihet më njëan për plaset e vjetra, madje duke dhënë edhe shembuj. SBA hodhi dy bomba atomike në Japoni dhe një nga aliancat më të forta e misisë, emisit më të ngushta sot e prej më shumë vitesh është SBA Japoni. Pas dy bombave atomike, urdhëroni ky është sot Japonia dhe nuk do të ishte sot aty nëse do vazhdonte edhe sot e gjithë ditën të qëndronte me kurriz drejt SBA, duke kërkuar më përpara nga SBA të ulej në gjunj për bombën atomike. Të gjitha gjërat kanë rradhën e tyre. Ku janë sot Gjermania e Franca? Çfarë po bën Izraeli dhe Emiratet e Bashkuara, pas një armiqësie që është e pakrahasueshme për nga thellësia e gjaku i derdhur dhe për nga aktet e çmendurisë me asgjë që kemi parë këtu. Janë bashkë për të përfituar reciprokisht nga shtrëngimi i duarve dhe rruga e së ardhmes. Duke u përgjigjur kritikave, ai thekson se përfitojnë qytetarët ndërsa kërkojnë ndihmën e figurave mitologjike për kundërshtuar idenë e Vučićit, i cili del më i fuqishëm nga nisma. Kush fiton nga kjo? Aleksandar Vučić që po na i merr Shqipërisë detin si ai balozi që doli nga uji, apo ata që kanë ngritur hotele dhe turistët paguajnë? Më mirë të digjen pyet se sa të na ndihmoj Shqiau. Unë nuk i besoj këto. I zhgënjur nga negociatat e integrimit, Rama theksoi se nëse hapen bisedimet nuk do të ketë fest, por kujtoi se Ballkani është burri, Enusia është Bashkimi Evropian. Ballkani i hapur është burri, ndërsa Europa e Bashkuar është nusja. Duke qenë burr, kjo është më keq për ne, se do të ishim nusja dhe do të merrnim më shpejt. Duke qenë burri, një burr me gjithë këto probleme, me gjithë këto, ke qenë atje, ke vrarë këtë, ke hedhur në erë këtë, është problem shumë i madh. Por po ashtu shtoi se vendet e Ballkanit janë fakt ndaj me këtë arsyetim, i dha një këshill Maqedonisë së Veriut, e cila në rrugën e Bashkimit Evropian bllokohet nga veto bullgare. Prandaj u the miqve të Maqedonisë së Veriut, mos e merrni me kaq stres këtë punën e dasmës, sepse na fusin edhe neve në këtë stresin. Sa herë vim këtu, ju shohim të mërzitur se prap nuk do t'ju marrë njeri, nuk do t'ju marrin. Si delegacion vëzhgues, qëndrimin e tyre e dhanë edhe përfaqësuesit e Malit të Zi dhe Bosnjë Hercegovinës para nënshkrimit të katër memorandumeve u ra dakord që takimi i radhës të mbahet në shtator, këtë radhë në Beograd.